Nën fjalët e vargjeve të shkruara prej tij me duar trokitje, lotë kujtime u përcoll për në banesën e fundit gjeniu i letrave shqipe Ismail Kadare. Qindra personalitete, jo vetëm nga Shqipëria, por edhe delegacione nga Kosova, Maqedonia e Veriut dhe diaspora, erdhën për t'i bërë nderimet e fundit shkrimtarit që i prezantoi botës Shqipërinë e vogël, gurët e qytetit ku lindi, legjendat, besën, historinë e të tjerë. Mungesën fizike të Kadares më së shumti do e ndjen miqtë të afërmit, ata që ditët e tyre i kalonin mes bisedash me kolosin e letërsisë. Muhabete tonë ka qenë nga më të bukurat më i mend, sepse Ismaili ishte i çliruar komplet nga gjithçka, edhe priste në mënyrën më të lirshme. Ismaili është një shkrimtar zakonisht. Kam një arsye personale për ta ndjerë një çik më shumë dëmbjen, më ka promovuar, më ka bërë parathën e librësh, më konsideroj si baba shkrimtëror. Shkrimtari Kadare do jetë gjithë kohën tek ne, edhe ne do t'ikim dhe breza të tërë dhe ai do të vazhdoj të jetë me librat e ti. Veprat e ti do të jetojnë gjatë, do të vijoj të shkruhet, të flitet e të lexohet për Ismail Kadaren. Botuesi i krimtarisë së tij tregon çastet e fundit të shkrimtarit. Kur e kishte nisur dhe do të bashkëpunonte me botuesin, ti kuptoj që një vepër e ka nisur. Por derisa ishte ka sjell, ai nuk ta tregonte, se thoshte jam supersticios, thoshte nuk e tregonte. Dhe mund të ketë, ndoshta gjenia e tij nuk mund të rrinte pa krijuar, dhe shpesh herë kam pyetur në ditë të ndryshme, a ishte duke shkruar? Po më thoshte për shkruaj, pas taj të nesme për gënjë shtronte. Sot, Shqipëria e Kadares, palati i tij ëndrave hapi dyert për botën, duke pritur në homazhe edhe shumë ambasador dhe personalitete botërore. Edhe pas largimit nga kjo botë, Kadare nuk do të mund të ikte pa polemika, ashtu si gjatë gjithjetës dhe krijimtarisë së tij. Varrezat e tufinës do të jenë një preje e përkohshme, sipas dëshirës së familjarëve dhe vetë Kadares. Ismail Kadareja e meriton të prehet në një banesë fundit që të jetë vetëm e tija. Sa për sot është kërkesë legjitime e ijes ti të pandashme Elenës, që vendosja përkohshme e trupit ti në tufin të bëhet vetëm me pranin e familjarëve. Ismail Kadare, shkrimtari që krijoi kryevepra të mëdha, u nda nga jeta mungesën e së hënës në moshën 88 vjeçare.